Se nuk është që po bëjmë ndonjë hajër që po vijmë këtu çdo 48 orë, përderisa ata nuk po lëvizin nga pozicioni i tyre i mosvotimit. Sikur ne të vinim ma rrallë dhe ju do të vinit ma rrallë edhe qytetarët nuk do të ballafaqoheshin me këtë prezantim, nuk është problem. Po mendoj, ne jemi sipas detyrës nëse kryjmë, ne po vijmë dhe po votojmë, ata nuk po votojnë. Sot, siç e patë, seanca është fillu me një kërkesë për konsultim nga ana e kryesuesit të seancës, që në një dakordim të plotë, nëse ka në mes të grupeve parlamentare, në një shmangje të rregullores ose procedurës të paraparë me rregullore, të dakordohemi që të takohemi më rrallë. Për arsye se 48 orëshi, i cili tashmë brenda këtij muaji në vazhdimësi po përsëritet, po shihet se nuk po jep ose nuk e ka atë rezultat, përderisa partitë e deritashme të opozitës nuk e kanë asnjë reflektim në raport me përgjegjësinë e tyre për zhbllokimin e punës së Kuvendit. Edhe këtu sot dëgjuam deklarata në të cilën e para u akuzuam edhe një herë për shkelje, përkundrejt se ai ishte një propozim me dakordim i cili nuk u mbështet dhe nuk u realizua. Rrjedhimisht nuk ka asgjë që mund të quhet ose të deklarohet si shkelje, përveç se një përpjekje për të kthyer paksa në një orar tjetër këto takime dhe e dyta që asnjë nga tri partitë, të paktën ato që deklarohen, nuk e kanë një qëndrim të njëjtë mbi mbarëvajtjen e procesit në seancën konstituive. Siç e keni parë, grupi parlamentar i PDK-së ka kushtet e tyre mbi kërkesat, mbi gjegjësisht propozimet tona, kërkesat e tyre kanë të bëjnë që nuk duhet të jetë asnjë nga anëtarët e kabinetit Kurti 2. Grupi parlamentar i LDK-së përkundrejt se japin përgjegjësinë dikujt tjetër, thonë nuk e votojnë asnjë nga grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje, ndërsa grupi parlamentar i AAK-së del me prezantime konkrete dhe sipas tyre janë dy kandidatë që ata ne na sugjerojnë t'i prezantojmë si kandidat për kryetar Kuvendi. Prandaj, në këtë logjikë, në cilin nuk ka as unitetin minimal ose dakordimin minimal midis tri partive tjera, unifikuesja duhet të jetë që të shkojmë secili grup parlamentar me propozimet që i ka. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje me propozimin e vet për kryetar dhe nënkryetar të parë të Kuvendit, pastaj edhe grupi parlamentar i PDK-së dhe LDK-së me propozimet e tyre. Se sipas logjikës paraprake të tyre, i bie që edhe ne mos t'ia votojmë Lidhjes Demokratike nënkryetarin e Kuvendit, përderisa ata nuk marrin pjesë në asnjë propozim të Lëvizjes Vetëvendosje. Do të thotë, ekziston, siç e kam thënë edhe para disa ditëve këtu, një situatë paradoksale mbi kërkesat e tyre për ne, por edhe mbi interpretimin e tyre për përgjegjësitë që i kanë. Për arsye se edhe ata si të gjithë tjerët janë deputetë që duhet të marrin pjesë dhe të votojnë në seancë konstituive, gjë që nuk po e bëjnë. Të paktën çka mund të bëjnë minimalen është për procedurë të votojnë, por nuk po votojnë. Prandaj në këtë situatë jemi dhe ky ishte edhe propozimi i kryesuesit sot, cili siç e patë prap u refuzua nga ana e tyre, të shohim se çfarë do të sjellin ditët në vijim në raport edhe me interpretimin e Gjykatës Kushtetuese për procesin e votimit që tashmë gjykata ka dërguar informatën grupeve dhe deputetëve të Kuvendit për lëndën.